Të nderuar teleshikues të televizionit Llapi, mirë se po takohemi sërish në këtë enjte në diversitet. Për sonte mysafiri në studio është Hoxh Muharrem Bryma në fshatin Obranç. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma, mirë se vini. Me Hoxhën Muharrem Bryma do diskutojmë rreth ditëshit të fundit të muajit Ramazan. I nderuar, Ramazani është një mundësi e artë për besimtarin. Përse është mundësi e artë për besimtarin, muajin Ramazan? A mund të na flitni fillimisht për muajin Ramazan? Fillimisht ju falenderoj për ftesën dhe shpresoj dhe lutem Zotin që përmes të vëllapit, përmes programit tuaj diversitet, të përqohet tek shikuesit e të vëllapit, ajo që është më e dobishme, më e mirë për ta, për familjet e tyre dhe për shoqërinë mbar. Natyrisht se Ramazani është brenda programit të cilën e ka bërë Allahu Gjellëshanu për krijesën njeri. Dhe shikim të parë, ky program që Zoti e ka bërë për ne, për krijesën njeri, përmban gjëra të rëndësishme dhe të domosdoshme për të vazhduar jeta dhe për të përparuar dhe zhvilluar jeta e njerëzit. Ramazani është pjesë fundamentale e programit të Allahu Gjellëshanu dhe natyrisht është mirësi dhe mundësi e artë për besimtarin që të përfitojnë nga të mirat e Allahut në këtë dunjo gjatë këtij muajit. Kur themi programi i Allahut përmban këtë mirësi, njërën prej tyre dhe vetë Ramazanin, po du më ndalë pak një pjesë e njerëzve, ndoshta mendojnë që nga njëherë Islami si fe nuk është e kohës, nuk është bashkohore. Në realitet, njeriu gabon nëse mendon kështu, sepse në esencë, kush është njeriu me vlerësu një program të krijuesit. Andaj, ne duhet të pranojmë, sepse është prej bazave fundamentale të fesë islame Ramazani dhe mirësi të cilat qëndrojnë Ramazan. Ne edhe nëse lexohet Kurani, libri të cilin e ka zbritur Allahu Gjellëshanu, që është programi i gatshëm për ne, e shohim se Allahu e ka përmend se janë 12 muaj dhe ka zgjedh njërin prej këtyre 12 muajve, prej muajve hënor që ka zgjedh Ramazanin, ku i ka dhënë mirësi të shumta. Allahu vetë ka thonë, Allahu është ai i cili krijon çfarë të doj dhe zgjedh çfarë të doj. Muajin Ramazan, Zoti e ka bërë prej atyre muajve të cilët njeriut ju japët mundësi për të avancu të ka Allahu me veprat e ti, me adhurimet e ti, me veprimtarinë në përgjësi dhe natyrisht të ndryshoj gjithmonë dhe të avancuat për të mirë. Nëse marim diçka konkrete nga ky program, është dhe të avacoja një thënje të Muhammedit a.s. që përthuaj se e themi shpesh në hoxhëllarët në këtë muajt madhërshim të Ramazanit, është rasti i Muhammedit a.s. që e ka quajtë të humbur, apo në disa transmitime të mallkuar ai i cili e arrit muajin e madhërisëm të Ramazanit dhe ky muaj nuk bëhet shkaktar që ai të jetë i shpëtuar. Muhamedi sa më ka thujt të humbur. Në esencë, kjo dynjo është krijuar nga Zoti në atë formë që njeriu duhet të jetojë me program, me plan. Çdo jetesë pa plan, të moshmit edhe të mëshmit ton kanë thonë puna në zxho, do me hazdër. Gjdo jetes pa plan, pa program, natyrisht që qënë në humbje. Edhe vetë, Allah Gjellëshanu është betun kohën, që ka thonë, pasha kohën, njeri ju është në një humbje të sigurt. Është interesant, dhe më thonë, përgjësi e ka përfshi njeri ju, se është në një humbje të sigurt përveç, i ka përmend disa detaj. Pra dhe klimuaj të shfitzot kohën në maksimum për adhurimi i badetet e ndryshme, ndaj Zotit. Gjithsesi, dhe më thonë, në esencë, në dynjo është problem me jetu njeri ju pa program, andaj duhet ju re këtë programit Allahot, që njëra prej gjërave fundamentale të mira të dobishme që i mundëson njeri ju të besimtarit të afrohet Allah Gjellëshanu me adhurimet e ti, është Ramazani. Andaj, përderisa njeriu në esencë kën ka i humbur, përveç ato që i ka ato 4 kaptin asër, ato 4 grupet që përshkruhen ato, dhe thonë njeriu në esencë është i humbur, përveç nëse ju re këtë programet Allah Gjellëshanu. Dhe, ashtu e ka qëjtë edhe Muhammed Al-Islam, i humbur është ai person i cili vjen kjo muaj madhërishëm dhe nuk bëhet shkaktor kjo muaj që me shumë fishu shpërblimet dhe natyrisht me shku tek Allahu Gjellëshanu dhe me fitu gjenetin.
Ky muaj është mundësi artë dhe vlera e ti është e madhe, është përshkru edhe në ajetet kuranore, edhe në hadithet thënjet e Muhammedit a.s. Shpërblimi, ne i përmendëm shpesh për shumë, shpërblimi konkrete, se çdo pun e mirë në këtë muaj, shpërblehet me shumë fish, në namaz farz obligativ është vlerën e sa 70 namazeve tjera, një namaz vullnetar është vlera një namazit obligativ, nëse jep sadaka zeqat, naturisht ajo do të shpërblehet shumë fish, nata e kadrit në këtë muaj është më e vlefshme se 1000 muaj, e kështu me radhë, dhe më thonë, ka mirësi të shumëta dhe natyrisht që konsiderohet njëra prej mundësive më të arta të besimtarit. Pra ata e kanë thënë dietarët, Ramazani është akademi hyjnore që njeriu avancohet. Po se ti arrim këto mundësi, normalisht që duhet angazhim më i madh se sa muajve të tjerë. Në këtë rast a mund të jetë barr Ramazani apo mundësi? Jo, gjithsesi nuk është barr, edhe pse njerëzit mendojnë nganjëherë një pjesë e tyre ndoshta kanë një mendim të tillë. Nuk konsiderohet asnjëherë barr. Allah xhërshanu në Kur'an ka përmend se disa njerëz janë mundu apo janë mësu të adhurojnë Allahun në një formë. Ka prej njerëz, thot ajeti kuranor, që janë mësu me adhuru Allahun në një formë. Ne ndëgjojmë shpesh që njeriu mund të thotë unë e kam zemrën e mirë, nuk i bëj keq askujt, dhe do të them nuk është prej atyre që agjeron ose nuk është prej atyre që fal. Kem lloj tjetër të njerëzve që kur vjen Ramazani nuk e lëshon asnjë ditë e agjëron, por nuk është për atyre që falen. Do thonë është mësuar me agjëru, por nuk është mësuar me fal. Ose është mësuar me kon njëri i mirë, me fjalë të mira, por nuk e kryen disa adhurime të tjera dhe nuk është i kujdesshëm në disa detaje të tjera. Për atë ajeti kuranor ka thonë disa njerëz janë mësuar me adhuru Zotin vetëm në një formë. Që në realitet kjo është e mangët, nuk duhet të jemi prej tillëve, sepse përshkruat atje ka fundi ajetet hasira dunja wal akhira në një form të tillë, domethënë e humbe edhe dunjan edhe ahiretin. Njeriu duhet të mundohet ta plotësoj programin e Allahut xhaleshanhu dhe të jetë prej atyre që e praktikon për pikëri me asçka kapacitet që ka. Është me rëndësi edhe Muhamedi alayhiselam në një hadith të tij, në një thënie të tij, e potencon se njeriu duhet ta falënderojë Zotin në gjendjen të cilën është. Sepse thotë ka prej njerëzve që janë pasanik. Nëse Zoti i sprovon me varfëni, ata do të çmenden ose do dalin nga rruga e Allahut. Ka njerëz të tjerë që janë me smundje, nëse Zoti i sprovon, po i quajmë ashtu, me shëndet dhe me mirësi, ata do dalin prej rrugës së Allahut xhaleshanu. Ka njerëz kështu ka përmend lloje të ndryshme Muhamedi alayhiselam dhe nuk konsiderohet, nuk duhet të konsiderohet barr Ramazani, përkundrazi është një mirësi, një mundësi e mirë. Bile është interesant se në fenë islame kemi një parim bazik që është lehtësim. Lehtësimi në fe është gjithmonë. Zoti nuk dën për besimtarin që të ja vështirësoj jetën. Asnjëherë nuk ka shans me gjetë dispozitë shariatike që ja vështirëson jetën besimtarit. Do thonë lehtësimi është parim bazik në fenë islame. Kjo është edhe në bazë të thonjës së Muhamedit a.s. edhe në bazë të ajetit kuranor. Muhamedi a.s. është fjala e tij e njohur në lehtësoni e mos vështirësoni, përgëzoni e mos nënçmani. Por ajeti kuranor që ka përshkruar se Zoti dëshiron nga ju lehtësim e nuk dëshiron vështirësi, pikërisht ka ardhur në ajetet e agjerimit. Do thonë, kur ka fol ajetet kur kanë fol për agjerimin, që kanë treguar se është obligim çysh ka qenë edhe më herët, ku ka treguar për muajin e madhreshëm të Ramazanit, se këtë muaj ka zbrit Kur'ani dhe kështu me radhë, ai Kur'ani libër është që e bën është udhëzues dhe e bën dallimin e të vërtetës nga pa vërteta, kush mund të agjëroj, le të agjëroj. Ka përshkruar ajeti kuranor detaje të shumta, ai i cili është i sëmurë dhe ai i cili është në udhëtim lejohet. Pastaj ka thonë Allahu kërkon lehtësim apo dëshiron lehtësim për ju e nuk dëshiron vështirësi. Do thonë nuk ja vlen as me mendu se Ramazani është barë, e lere ma, dhe më thonë, me vepru një gjithë të tilë, ose me, është me konsideru. Është mundësi e ardhë për besimtarën që ne duhet të shfrytëzojmë formën më të mirë. Është një mundësi e ardhë që se cili mund të fitoj këtë mundësi. Ata cilët nuk kanë mundësi të agjerojnë Ramazani, sigurisht janë disa
rrugdalje tjera që ta kompenzojnë nëse... Po, a mund të na shpjegoni në pika shkurta për ata që kanë dëshirë të agjerojnë Amazonin, por që ndoshta mundësia shëndetësore se diçka e nxajshme nuk e lejon ato? Në dy ajetet kuranore që është përmend agjerimi, në kapitullin Al-Bakara është përmend shumë interesant se agjerimi është obligim për të gjithë, pastaj janë kategoritë që lejohen. Domethënë, ai i cili është besimtar, moshë rritur, e shëndosh mentalisht, ai ka për obligim me agjëru, e arrin Ramazan e ka për obligim me agjëru. Pastaj lirohen kategori të ndryshme. Në ajete kuranore është përmend ai i cili është i sëmur, në ajete kuranore është ai është përmend që lirohet nga agjërimi ai që është udhëtar. Pastaj nga dispozitat më gjëra janë përmend kategori të ndryshme, ata të cilët janë me sëmundje kronike, ata të cilët janë të shtyrë në moshë, nuk kanë mundësi me agjëru, edhe në shoqërinë tonë kemi këgja problem nga njëherë në këtë aspekt që ata që janë të shtyrë në moshë, mundohen me mishje me shpirt me agjëruar, nuk dojnë me loni, i bojnë dëmë edhe vetit, që ne u asëqarojmë dhe bojnë firje. A lejon Zoti këto nëse veç i bën dëmë vetës edhe gjithse si natyrisht me agjëruar? Natyrisht që është në fillim, Zoti nuk dënë me dispozitat e ti me i bo dëmë diçka besimtarit, nuk ka kërku asë njëherë mi mshel dyrë. Edhe natyrisht që nuk është e udhës të agjëroj dikush që nën kuptohet që me agjërim i bën dëm vetes. E këto e shohim shumë të moshuarit tonë për familjet tona që nëse ata agjërojnë se janë mësuar një kohë gjatë që të mos ta të kaloj viti ose muaj Ramazanit edhe mos ta agjërojnë. Është diçka për ta e pa përballueshme. E vërtetë se ata fillojnë agjërimin, por që gjatë agjërimit i bëjnë dëm vetes. A kanë shpërblim në këtë agjërim të tyre apo nuk e kanë praktikuat lejesën që Zoti ka dhënë për ata që s'kan mundësi? Gjithsesi që shpërblimi te Allahu xhaleshanu nuk do të mungon për secilin që munduat. Edhe kur të bën për hir të Allahu xhaleshanu, edhe kategoria e tillë natyrisht e bën sinqerisht për hir të Allahu xhaleshanu, sepse i ka kalu 5-60 Ramazana se ka prish kur. Edhe ai me mishje me shpirt, me fuqinë e fundit, me energjinë e fundit munduhet me agjëru. Natyrisht që do të ketë shpërblim, por njeriu është i urdhënuar me ruajt shëndetin. Edhe për ata edhe ka leju Allahu xhaleshanu, edhe ne mundohemi me orientu tek ajo që nuk është mirë me agjëru, përderisa e po i bën dëm shëndetit tuaj. Pastaj ka kategori tjera që i ka leju feja islame që mos me agjëru, siç është ajo që është shtatzonë, gjithdhënia, e kategori të ndryshme të cilat ata që janë udhëtar, ato të cilën janë udhëtar i përmendëm, ata që janë të sëmurë me sëmundje. Ka lehtësim për ta. Ka lehtësim, po, nuk ka vështirësuar. Është esenca se pikërisht dikush nëse mendon që është barr agjërimi ose mendon se është njëra prej adhurimeve më të rënda, do të thon pikërisht në këtë ajet kuranor është ardhur ky parim bazik në fenë islame që lehtësimi kërkohet gjithkohon. Ne kemi pesë shtylla të fesë islame: shahadetin, falja namazit, agjërimi i Ramazanit, zakati dhe haxhi. Do të thon të gjitha ka lehtësime. Shahadetin i kërkohet njeriu një herë në jetë, me thonë. Si besimtar i kërkohet një herë. Sa herë të thot më shumë, ai ka shpërblim. Po, dëshmia, domethënë se nuk ka Zot tjetër përpos Allahut dhe se i dërguari i tij i fundit është Muhamedi alayhiselam. Kjo kërkohet një herë në jetë për besimtarin, për ato që flet, për mëmesën jo. Pastaj namazi është obligim që s'duhet të lejet asnjëherë, por ka lehtësime nëse nuk mundet në formën komplet që duhet, mundet ullur, apo shtrir, apo pavdes, në gjendje të vështira shëndetësore kështu më radhë. Dhe më thonë, gjithmonë lehtësime ka. Nëse shkojmë tek zekati, e kanë për obligim një pjesë e shoqërisë që kanë pasuri dhe e kanë arrit një kohët edhe i ka kushtet e veta zekati. Nëse shkojmë të agjërimi, dhe thonë, ka kategoritë të shumëta që nuk kërkohet për tyra agjërimi. Ose edhe haxhi, dhe më thonë, këtu 5 kushte bazike të fesë islame, dhe thonë gjithmonë ka lecim. Tani nuk po flasim për tjerë. Janë të obliguar, apo që gjatë rrugës ka lecime për... Po, edhe asë njëherë nuk e vendos Allahu krijesën në një pozitë palakmushme që nuk mundet me kry një adhurim të ti. Mirë, pra ne e kuptuam që edhe shqiptimi shahadetit është njëherë njëtën e njëri jutë, ose dëshmija që ka... Ashtu kanë thonë djetarët. Po, do thotë nuk vlemë të në besimin brendshëm, pa e shqiptu ato dhe pa e shfaq. A vlim vetëm ta besojmë Zotin shpirtnisht? Ata dietarët e kanë potencuar këtë formë që do të thonë në herë njëtë obligohet që ta dëshmoj. Do të thonë nëse beson, atëherë në herë njëtë
të kërkohet që ta dëshmosh. Pastaj sa herë thuash ti të dëshmon ato e kije vetëm shpërblime të shumta. Por një besimtar që nëse në vetë vetë gjatë muajit Ramazan kjo veç është pothuajse çdo ditë. Po sigurisht shpërblimet janë të mëdha sa herë të thuash la ilaha illallah, shpërblimi është i madh. Po kryesoria në një jetë, domethënë nuk ka dashur me ia vështirësu Zoti jetën njeriu. Që më thon ti do çdo 5 minuta më thon Zoti na ruaj, për shkak më kërkon një urdhër i tillë. Tash çfarë do të ishte vështirësia po ta thënë këtë. Po domethënë një herë në jetë obligohet njeriu besimtari që beson Zotin një dhe në të dërguarin e tij të fundit me dëshmu që të besin. Pastaj sa herë të beson, sa herë të dëshmon, ka shpërblim. Po shohim që Zoti nuk ka lënë vështirësi në asnjë formë. Çdo adhurim, çdo ka lënë një rrugdalje. Edhe gjithsesi ky muaj nuk është bar, po për kundrazi është mundësi e mirë që ne duhet ta shfrytëzojmë. Po nëse ky muaj është mundësi e mirë dhe ky muaj nuk gjatë gjithë jetës sonë, nëse gjatë vitit ne dëshirojmë që dhe muaj tjerë kemi një mundësi të tillë. A ka edhe të tjera të ngjashme me muajin e Ramazanit? Apo është vetëm ky muaj? Ramazani natyrisht e ka vlerën e madhe si muaj, por ka edhe ditë tjera gjatë vitit që janë të rëndësishme. Që ndoshta dikush është i sëmurë gjatë i muaj, dhe dënë që gjatë muajve tjirë të arrindo një ditë tila, ka një ditë në gjajshme sikur se në muaj Ramazan. Nëse referuam e citate shëriatike edhe mësimeve të fesë islame, e shohim se djetarët nga kanë sharu se në gjatë vitit i kemi edhe një 10 ditë që janë të rëndësishme në jetën e njeriu të besimtarit që mundet me shfrytzu, që kanë thonë ju afrohen ditëve të Ramazanit. Është fjala për ditën e Bajramit, Kurban Bajramit, Bajramit vogël, edhe nën ditë para saj, që i quajmë na ditët e Dhulhijhes. Të muajit Dhulhijhe në atë ditë kur është ato ditë kur është edhe vlera e madhe dhe adhurimi tjetër bazik i fesë islame që është haxhi. Do thon dita e Kurban Bajramit edhe nën ditë para saj, që është një ditë para saj është dita e Arafatit. Edhe ditë të tjera të Dhulhijhes janë, kanë thonë dietarët, janë të barabarta në shpërblim, ku kërkohet është betuar dhe Zotin në ato 10 ditë dhe kërkohet të veprohet mirë. Natyrisht e kanë sqaruar dietarët se ju afrohen kjo gjë shumë shpërblimet, të cilët e ka edhe ditët të cilët e kanë në muajin madhërisht të Ramazanit. Pastaj është dita e xhumës çdo javë dhe kështu. Natyrisht që ka ditë të vlefshme, por jo sa të Ramazanit. Pra, Zotit e citati kuranor që ka thënë ata që e përjetojnë këtë muaj le të agjerojnë, ose le të shtojnë aktivitetet, përmendja e Zotit, ose adhurime ndryshme që ju e potencuat, ose bamirësia, sadaka, zeqate e shumë tjera. Në çfarë saktësisht duhet fokusohemi gjatë muajit Ramazan? Po, por derisa ky muaj... Përveç agjerimit që është specifik, po, largimi nga ushqimi, pija dhe gjërat e tjera, në çka duhet të fokusohemi më saktësisht në këtë muaj? Përderisa është muaj mundësia, natyrisht duhet ta shfrytëzojmë formën më të mirë. Edhe nëse marrim në lami të ndryshme, në profile të ndryshme, secili kur ka përfitimin e madh, natyrisht përgatitet edhe paraprakisht që të jetë sa më fleksibil në ato ditë që ka ai përfitim, qoftë në tregti, qoftë kudo tjetër në për profile ndryshme të jetës. Në Ramazan, natyrisht që kisha thonë, duhet të fokusohemi në formën më të mirë të arritjes së shpërblime të shumta, të cilat Allahu Xhaleshanuhu i ka parapo gjatë këtij muaji. Do të thonë është interesant, prej natës së parë të Ramazanit fillon më një herë çdo veprim shpërblihet shumë fish, më krahasu ndoshta për një orë më herët apo një ditë më herët ose diçka. Tash, nëse marrim tek agjërimi, do të thoja ishte mirë të fokusohemi fillimisht te syfyri, për të cilën ka thënë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam se është bereqet. Do të thotë jemi prej atyre që quhemi në syfyr, ngrojmë ushqim në syfyr dhe e shfrytëzojmë si bereqet për jetesën tonë, sepse bereqeti e ka kuptimin e rëndësishëm që shpresoj që ndoshta ta keni ndonjë ligjëratë në të ardhmen për vlerën e bereqetit. Pastaj të shfrytëzohet edhe iftari, që edhe ajo është mirësi e madhe, është mundësi e madhe për besimtarin, secili prej neve kemi lëshime, gabime, halle, probleme të cilat natyrisht qysh na kanë sqaru edhe Muhamedi alayhiselam, para iftarit është një kohë që lutja pranohet, do të thonë momentet e iftarit. Pse të mos e shfrytëzojmë ne atë moment? Fokusohemi shumë mirë për lutje ndryshme, për problemet të cilat e kemi dhe natyrisht shpresojmë të përgjigjja e asoj lutjes që kemi.
përpos mes syfyrit edhe iftarit të fokusohemi tek agjerimi. Mos jemi vetëm prej atyre që agjerojmë e privojmë veten vetëm prej ushqimit, prej pijes dhe prej marrëdhënieve intime. Po të jemi prej atyre që ne privojmë veten, mundohemi ta privojmë veten edhe prej fjalëve të kota, fjalëve të liga, veprimeve të kota, përgojimeve dhe gjëra të ndryshme të cilat na dëmtojnë si personalitet, si njeri. Që ndoshta jashtë Ramazanit fort se kemi dhënë rëndësi këtyre gjëra, por Ramazani është një mundësi e mirë që të jemi më të vëmendshëm dhe të jemi prej atyre që largohemi prej këtyre detajeve. Do të thonë përpos syfyrit të iftarit, vëmendja e rëndësishme, kontrolla të jetë e rëndësishme gjatë tërë ditës. Pastaj të fokusohemi tek vlerësimi i gjëra. Në Ramazan njeriu mësohet me ditë vlerën çdo gjë. Sidomos për shembull një gotë ujë në momentet kur shtohet njeriu gjatë agjërimit, natyrisht që ka vlerë të madhe dhe e din se çfarë dëmi është po të hupim ujë pa nevojë. Po ta shohim kupton vlerën e ujit, e kupton vlerën e ushqimit për të varfërin, e kupton vlerën e ndihmës, e kupton vlerën e organizimit, pastaj të fokusohemi edhe tek ato gjërat që ne po çalojmë nganjëherë si shoqëri, që nuk jemi institucionalist, po mendojmë që jeta duhet me shku nga njëherë vetëm vetë unë, por pa respektu hierarkin, pa respektu institucionin, pa respektu shoqërin. Natyrisht që Ramazani kontribon në këtë aspekt shumë, po mbledhemi tër familja, një duhet ta marim parasysh gjithë qështë, që tjetë një rimbursim i joni për mu përmirësu shumë mirë, por mo që duhet të reflektojmë edhe jashtë këtij muaji, pra po, të mësimet që i marrim. Por ata nëse shikohet ajo detaje që njeriu kur don me ndryshu disa vese, do thonë është e mjaftueshme ai për një 2-3 javë me ndryshu ato vese. Ramazanin e kemi një muaj dhe njeriu prej angazhimit të madh jashtë Ramazanit, jeta dinamika që është bë, do thonë mund do nganjëherë që del edhe prej programit, prej binarëve që thot populli, del nganjëherë edhe jashtë asaj natyrshmërisë së tij. Atëherë gjatë Ramazanit është mirë që ta shfrytëzojmë këtë formë që të jemi prej atyre që mundohemi me marr veten, edhe me qëndru ashtu qysh. Pra gjitha këto mësime që na po i ndëgjojmë nga ju, janë është mirë me fokusuar në to që me përfitu. Normalisht ne kemi pra do thot nga fjala e Zotit Kur'anin, praktika profetike, do thot që Zoti nuk është fokusuar ose nuk është selektuar vetëm disa rituale fetare, por është fokusuar edhe në marrëdhënie mes vetes, respektimi hierarkisë ose këto që ai përmendet. Pra gjithave ju vjep vlerë Zoti, ju të kufizohemi vetëm brenda katër mureve të xhamisë. Jo, gjithsesi ajo domethënë është një, për ata që është thash më herët, dietarët e kanë quajtur akademi hyjnore, që njeriu e merr një rimbursim në këtë muaj të madhërisëm të Ramazanit, jo vetëm për çështjen e thjeshtë të adhurimit të tij, ta lëjmë për namaz apo për agjërim, po jo, domethënë një strukturë e re, një formim i ri e njeriut, apo një rifreskim i ti, i dhonave dhe praktikimi programit në gjitha aspektet, në gjitha pore tjetës, jo vetëm të fokusohemi tek adhurimi, edhe që atë të nbesim gjatë Ramazanit, e kënej të lojmë anë është dhe në thonë veprimtarin e punën e drejte, kujdesim dhe i prinderve e rëndësin që duhet të jadhojmë familjes, jo, dhe në thonë jeta jonë është e plotë, e kompletuar, duhet të fokusohemi në çdo detaj. Natyrisht që vlerën i ka dhënë Allahu xhaleshanu shumë të madhe agjërimit. I ka dhënë vlerë shumë të madhe namazit. I ka dhënë shumë vlerë të madhe dhe shpërblim të madh në këtë muaj, domethënë më tepër se sa muaj të tjerë për këto që i përmenda zakatin, sadakën, sakrificën, gjitha këto, po natyrisht këto janë një pjesë e jetës tonë që ne s'duhet të fokusohemi vetëm tek këto, po duhet ta formojmë veten mirë gjatë këtij muaji të madhërisëm, për ata është akademi hyjnore që të formohemi mirë në çdo aspekt që pas Ramazanit të dalim sa më të kompletum në çdo detaj, edhe në ato bindjet tona, edhe në ato veprimtaritë tona të thjeshta, të përditshme. Në momentin kur përfundon Ramazani, mos ti lëmë onar gjitha këtu, por ti vazhdojmë edhe jashtë këtij muaji. Atëherë nëse e lëmë onar gjithçka, i bën që nuk e kemi shfrytzuar mirë këtë muaj, por natyrisht na ka shku edhe kjo muaj pa u përmirësuna. Nuk është esenca veç me më mundu gjatë këti muajt me bo diçka të mirë edhe pas taj më këthyja pet në atë keshën ndoshta që jemi konë apo në atë përditëshmërin
të dobët që jemi konë, për nëse e vrejmë vetën që jemi përmirësu më mirë se sa që kemi qenë para Ramazanit, atër e bjen me kuptu që e kemi shfrytzu Ramazanin për të mirë. Mirë, një edhe në fillim e sekëm që temën e kemi për dhe ditë që në fundit muajt Ramazan. A mund të prej 12 muajve, muaj Ramazan është më i specifikuar dhe më i dalluar nga ona e Zotit. Në këtë muaj Ramazan kemi 10 ditë e fundit Ramazanit që janë më të dalluara. Dhe në 10 ditë e fundit kemi një natë e cila është e quajtur nata e kadrit apo nata kur ka zbritur fjala e Zotit Kurani. A mundesh më na treguç në çka dallohet kjo pjesë e Ramazanit, kjo 10 ditë e fundit? Është një hadith i Muhamedit alayhiselam thënë një ti që ne hoxhëllarët e përdorim shpesh gjatë këtij muaji që pjesa e parë dhe ditë që i parë i Ramazanit është mëshirë, edhe ditë që i dytë i Ramazanit është falje, edhe ditë që i tretë i Ramazanit është lirim prej zjarrit xhenemit. Do të thonë ai regjistri, kjo 10 ditë që po dalloi ka në bazë të hadithit që regjistri i banorëve të xhenetit ndryshon, ju shtohet në regjistrin e banorëve të xhenetit edhe disa sepse po lirohen prej zjarrit xhenemit. Njerëz të tillë, në çështë tash në fillim. Domthon, kjo dynjë është krijuar në atë formë që njeriu pa plan, pa program është i humbur sigurt, ashtu ka thënë ajeti i Kuranit. Por njeriu duhet të mundohet të shfrytëzoj programin që ja ka dhënë Allahu të gatshëm, pikat kryesore, orientimin kryesor që na e ka zbritur Allahu xhallahu në librin e tij Kuranin dhe në thënjet e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, dhe gjatë këtij muajit e sidomos gjatë këtyre 10 ditëve që jemi në prak të tyre, njeriu dhe besimtarit të mundohet të arrijë që të shënohet në atë regjistrin e banorëve të xhenetit. Në fakt është hadithi i Muhamedit sallallahu alajhi wasallam që nuk e ka veçuar vetëm këtë 10 ditën e fundit të Ramazanit me lirim nga zjarri i xhenemit. Një hadith tjetër përshkruan i Muhamedit sallallahu alajhi wasallam se Allahu në Ramazan çdo natë liron rob nga zjarri i xhenemit. Do të thonë çdo natë njerëz të cilët janë të krijuar me veprimtarinë e tyre gjatë muajit madhërisht të Ramazanit me ndonjë vepër qoftë e madhe madhore apo qoftë e vogël por përderisa e arrin kënaqësinë e Zotit, ai me çatë vepër do të shënohet në regjistrin e banorëve të xhenetit filan natën të Ramazanit, qoftë ajo në fillim apo në këto 10 natë që kemi në prag. Është interesant. Do të thonë kur të flasim nuk është detaj i thjeshtë kur po flasim këtu xheneti dhe xhenami është detaj shumë i rëndësishëm. Nuk është veç ai, domethënë një punë e mirë e jona që e bëjmë për hir të Zotit, natyrisht çdo punë e mirë kërkohet një lloj sakrifice. Edhe natyrisht një punë e mirë ndoshta bëhet sebeb që ne të shënohemi në regjistrin e banorëve të xhenetit. Është një mirësi e madhe po ta mendojmë këtë formë. Për shembull ka shokët Muhamedit alayhiselam që Muhamedi ka përgjigjur me xhenet. E ka thonë Bilalit, shoku të tij Muezzinit që ka pas, ka thonë, e kam dëgju nallët tua hecjen tonë në xhenet. Ka thonë, Bilali zakonisht e ka thirë zonën dhe kur të mëngjes, kur të shtorë dhe është vërejt, janë dëgju nallët e tina, të ecurit e ti. E ka ditë Muhammed al-Som se është të hecurit e ti, sepse gjdo mëngjes o ardhe e ka thirë zonën e sabat. Edhe tash i të regonë se ti, dhe më thonë, është inspiruar nga Allahu xhallahu se Bilali është do të jetë prej banorëve të xhenetit. Çfarë ndjesie ka pas ai Bilali në këtë formë që është përgëzuar nga Muhamedi alayhiselam që është në xhenet, ose Ebu Bekri ose Omer ose shokët e tjerë, të cilat ose ati personit që ja ka dhënë Muhamedi alayhiselam shkopin dhe ka thonë me çet shkop do të njën në xhenet, ose veprimet tjera që i kanë bërë shokët e Muhamedit alayhiselam dhe që me të e kanë fituar xhenetin. Domethënë edhe ne e kemi këtë mundësi që e tham më herët. Ky Ramazan, sidomos ky 10 ditë që i fundit e muajit madhërisht Ramazanit, është mundësi e artë që ne ta fitojmë atë objektivën bazike kryesore që e ka secili besimtar. Do thonë ne në këtë dunjë kemi objektiva dhe synime të shumta, po ai synimi final është që të jemi prej banorëve të xhenetit, Zoti na mëson neve dhe shikuesve. Gjatë këtij muaji të Ramazanit, ne cekëm që duhet të specifikojmë disa gjëra, gjatë gjithë muajit duhet të shtojmë aktivitetet tona, adhurimet e të tjera. Kurse në këtë 10 ditë të fundit të Ramazanit, me çka duhet ta dallojmë këtë 10 ditë të fundit?
A ka diçka që duhet të shtojmë më tej përse sa çat gjithë muajit Ramazan apo kjo 10 ditë e fundit ka një specifik tjetër ose një aktivitet tjetër ose një adhurim tjetër? Me çka duhet dallohet më shumë kjo 10 ditë e fundit? Është përshkruar se natyrisht do t'ju referohem me jetës së Muhamedit alayhis salam për me kuptuar se ai se ka shfrytzu. Dhe natyrisht ne e kemi shëmbulltyr dhe është mirë që ta marrim shëmbulltyrën çdo aspekt. Edhe këtu se ka shfrytzu Ramazan përgjithësi ose këtë 10 ditën e fundit, 10 ditën e fundit të Ramazanit është interesant që përshkruhet jeta e Muhamedit alayhis salam, që e kanë përshkruar këtë 10 ditën e fundit të Ramazanit Muhamedit alayhis salam që është themi ne e ka shtrënguar rrypin. Është përgatitur për adhurim. Nuk e kalon pak rahatin ma onash gjatë këtyre. Pastaj ka thonë e ka zgjuar edhe familjen, do të thonë e ka angazhuar edhe familjen që me e ka shtuar adhurime. Për arsye se këto 10 ditë janë më të vlefshme se ditë tjera. Qësësi, do të thonë duhet Muhamedi alayhis salam këtë 10 ditë e ka ngjall më shumë se sa 20 ditë tjetër apo fillimin tjetër të Ramazanit. Do të thonë e ka shtënguar rrypin pak më shumë çështë përshkruajnë shokët e tij. E ka zgjuar edhe familjen, po e ka zgjuar edhe familjen, edhe natyrisht e ka ngjall ka thonë natën. Do të thonë gjumën thuaj se ka pas të pak të se ose heq vetëm sa njeriu mundet me shty sepse është janë ditët dhe natët më të vlefshme gjatë tër vitit dhe Ramazani në një vit vjen një herë mos kthehet ai. Do thonë edhe Muhamedi alayhissalam po i bën që e ka shfrytzuar në këtë formë. Që edhe ne do të mundohemi që të flajmë sa më pak, të jemi sa më aktiv në vepra të mira, aq sa mundemi, sa kemi kapacitet mundësi. Po të mos mendojmë vetëm për vetë, të jemi për atyre që i bashkojmë, i angazhojmë edhe familjen, të angazhojmë në qofshin fëmijët, ata të angazhojmë me lexim apo me diçka që është e dobishme për ta, qoftë edhe me adhurime të ndryshme, por natyrisht që të mundohemi që këto 10 ditë, 10 natë fundit të Ramazanit ta ngjallim natën sa më shumë dhe të lutemi sepse secili prej neve kemi halle probleme të cilat kemi dëshirë që mund na largue dhe mund na lehtësua Allahu. Por në këtë 10 natë të fundit, në fund të këtyre 10 ditëve ose 10 natëve të fundit, kemi natën e Kadrit që është e veçuar në këtë pjesë të fundit të Ramazanit, që është pra zbritja e Kuranit. A mundesh të na folësh pak më në detaje për këtë natë? Nata e Kadrit konsiderohet. Ose me fjalë tjera, saktësisht çka është kjo natë? Nata e Kadrit konsiderohet. Ne gjithë dim që nata e Kadrit është që ka zbrit Kurani në atë natë. Sigurisht. Po çfarë saktësisht është kjo natë? Domthon është nata më e vlefshme në gjatë vitit. Dhe ashtu qysh e ka përshkruar ajeti kuranor është më e vlefshme se 1000 muaj. Që nëse përkthehet në vite, domthon i bën 80 diçka vite. 1000 muaj. Plus më e vlefshme se sa kjo. Dhe vlerën që ja ka dhonë kësaj natë, natyrisht, si pas djetarëve, është vlera që ja ka dhonë kësaj natë, është zbritja e Kuranit, që në këtë natë ka fillu zbritja e Kuranit. Është interesant se çdo gjë që lidhet me Kuran, nëse shikojmë një jetën tonë, çdo gjë që lidhet me Kuran, do të ketë vlerë, do të ketë ngritje, do të ketë mirësit shumë, bereqet shumë. Pra ta, Kur'anin e ka zbrit Allahu për mes Gjibrilit tek Muhamedi a.s. Gjibrili është meleku më i rëndësishëm mesin e melaqeve. Dhe përshka këtë Kur'anit, pastaj përshkruhet se Muhamedi a.s. i ka zbrit Kur'anit dhe është bërë pejgamberi më i rëndësishëm, apo shëmbëlltyra e gjithë njerëzve dhe më i dashur i Allahut. Pastaj ka zbritën këtë natë që është bërë nata më e vlefshme dhe ka zbritën këtë muaj Kurani që është muaj më vlefshëm Ramazani. Shkaku që është bërë vlefshme kjo natë është zbritja Kuranit. Po pastaj përshkruajnë dietarët dhe thonë se në bas fjalët kader, kanë thonë se në këtë natë caktohen bëhet regjistri e veprimtarisë njerëzve. Nëse jo ashtu i veprimtarisë, po caktohen disa gjona për jetën e njerëzve. Se ne nga një herë kër në ndodhë ndë një aksident apo ndë një problem, thëjmë, kader o konë e shkrume. Dhe më thonë, këtë natë është mirë që ne të shfrytëzojmë për të mirë,
në mënyrë që Allahu Gjellëshanu të nashkruan prej atyre njerëzve të sukseshëm, njerëzve të dashur ti, me adhurimin tonë që e bëjmë gjatë këtij muaji, gjatë kësaj nate, natyrisht të arrijmë që edhe ne të shkruhemi prej njerëzve të mirë, njerëzve të devotshëm, njerëzve punëtor, njerëzve të sukseshëm dhe kështu me radhë. Kjo natë nuk duhet të shkojë asnjërit pa e shfrytzuar. E si ta shfrytzojmë këtë natë? Është interesant se nata e kadrit Zoti e kalon të atill që nuk e ka caktuar në cilën natë është. Edhe pse pretendohet që është nata 27 e muajit madhreshën të Ramazanit. Pra ne nuk e dim saksisht në cilën natë është? Nuk dihet saksisht se cila natë është nata. Ajo që ka janë një pjesë e shumicës së dietarëve. Po është sigurisht që është në pjesën e fundit të Ramazanit kjo natë? Shumica e dietarëve thonë se është në pjesën e fundit të Ramazanit, domethënë këtë 10 ditën e fundit, edhe pastaj janë ardhur tek një përfundim që është në natë tek. Pra kjo bën edhe të veçantë 10 ditën e fundit. Por ata përshkruhet ato që e tha më herët Muhamedi alayhis salam, domethënë çdo natë prej 10 ditësh të fundit, domethënë e ka ngjall natën e tij, e ka ngrit edhe familjen. E ka angazhuar dhe familjen me adhurime dhe me mirësi të shumta dhe e ka ngjall natën. Domethënë për me kon të sigurt pi bën që 90 natë. Nëse ta bëjmë një pyetje pak më ndryshe, ndoshta se kemi ndëzuar. Pejgamberi e ka ditë ai se cila është nata e Kadrit. Përshkruhet një detaj që Muhamedin alayhis salam e ka lajmëruar Allahu xhaleshanuhu që cila natë është nata e Kadrit. Edhe ka dalë me ju të regu besimtarve cila është nata e kadrit dhe pastaj e ka harruatë. Kjo përshkak se kur ka dalë prej shtëpisë të ti ka po dy veta duke u grindë nërmje veti. Këtu e marën si shembul djetarët se ngritja njerëzit nëse ka cafytën me nërmjet veti dhe kanë probleme dhe ngrisin zonin shkaktuje naturisht pak nasin mesin asoj shoqërien mesin ati vendit. Edhe paknasit tona, grindjet tona, problemet tona natyrisht largojnë edhe bereqetin e Zotit. Këto e përshkruajnë se Muhamedi alayhissalam ka dashur me ju tregu besimtarëve se cilë ka qenë nata e kadrit për atë ku, edhe kur ka bërë që të hub bereqeti. Kështu përshkruhet. Mirë. Por ajo çka është e rëndësishme është që, domethënë, në shumica dietarë thonë është në natë tek, edhe një pjesë e madhe dietarëve thonë është nata e 27. Pastaj kanë thonë një pjesë e dietarëve që jo mund të ndryshoj, për shkak këtë vit mund të jetë nata 27, vitin tjetër nata 25, 29. Po mbi të gjitha gjatë gjithë jetës jemi fokusuar në adhurim, këtë muaj gjatë gjithë muajit. Sidomos në këtë ditën e fundit jemi të fokusuar maksimal. Dhe ditën e fundit ne zakonisht kemi parë biznese ndryshme, njerëz ndryshëm që kanë shtuar bamirësinë e tyre, zeqatin e tyre, sadakën e tyre. Kemi edhe të pjesa e vitrave dhe sadakatul fitrit. A mund të na tregoni për opinionin edhe shikuesit po na ndezojnë se çka janë vitrat? Më saktësisht ne po e dimë që sadaka, zeqati, bamirësia gjithë se cilin nga ne, sigurisht një jetën e ty në bëjnë do njëherë këto vepra. Por tek vitrat, është kjo edhe si lloj tradicionale që njerëzit i japin vitrat në fund Ramazanit, por ndoshta disa nuk mund e din thelbin se çka janë vitrat. A mund na tregoni ju saktësisht çka janë vitrat? Po, besoj që shoqënia jonë këtu, sidomos qytetin ton, janë njoftuar për vitrat, sepse e janë prej atyre që i dhojnë. Kjo është prej mirësisë së edukimit të tyre, fetar. Do thonë vitrat shërbehen apo janë pjesë e sadakas, që pjesë e sadakas është çdo shpenzim tjetër, qoftë ajo edhe për familje, qoftë ajo edhe pjesë e sadakas është edhe diçka që është obligative, siç është zeqati, që është diçka tjetër, ndërsa sadakatul fitri, edhe kjo është obligative për secilin besimtar gjatë muajit madhreshëm të Ramazanit. Qoftë që ka agjëru apo nuk ka agjëru, domethënë për secilin të nxjerrët sadakatul fitri. Vitra që i themi ne. Është interesant se Muhamedi alayhis salam e ka sqaruar. Vitrat janë pastrim për agjëruesin edhe ushqim për të varfrin. Do thonë, këto dy detaje kryesore i kanë vitrat. Pastrim për agjëruesin edhe ushqim për të varfrin. Vitrat japën në këtë muaj të madhreshëm të Ramazanit
edhe është si obligimi veçantë i këtij muajit, sepse çështja potencove ti, domthonjë njeriu e mësohet gjatë jetës së tij të jap sadak. Sadaka është çdo lëmosh që nuk është obligative, njeriu sa don jap pak shumë, ndonjëherë kur ka për çot. Sa ka mundësi, po sa ndjen dhe e përjeton. Por Zoti ka veçuar që në fund këtij muajit apo gjatë këtij muaji. A ka kohë caktuar për dhënien e vitrave? Vitrat qëllimi kryesor i saj është që i varfrit ta ketë ushqim për ditën e festës, është fjala për Bajram. Dietarët kanë sqaruar se vitrat mund të japin prej fillimit të Ramazanit deri para faljes së Bajramit, do të thonë deri në fund të Ramazanit, para faljes së Bajramit duhet gjithçysh të përfundon koha e dhënies së vitrave. Por ajo koha tek optimale, më e mira tek ne, është në ditët e fundit, këto ditën e fundit, po që të japin vitrat. Vitrat dedikohen për në esencë që është thamë në bas të hadithit është pastrim që është duhet me përjetu këto, duhet të japë se cili vitër, për ata kanë thonë vitrat, për ata kanë thonë edhe vetë bashkëshortja, të japë nga pasuria e saj, jo, dhe më thonë të japë burri për bashkëshortja, të japë nga pasuria e të ndijen edhe ajo se unë po pastrona për lëshimet eventuale që kemi bo gjatë muajt madhërshëm të Ramazanit. Qofshin të vogla apo të mëdha. Dhe të pastrohet agjërimi, ky adhurim jon, dhe natyrisht të ndijë se cili atë knasin e dhanjës dhe përfitimit të dvarëfërit. Kur jemi tek vitrat, që thot ju e potencuat, është pastrim i pasunis ose i mallit që e ka njeri ju. Qka saksisht duhet jepën vitrat? Nga mallit që e posedon njeri ju? Nga pasunia tina? Apo nga se cila nga pak? Vitrat është nga pasuria në përgjësi, që jepën, ndërsa të zëqate janë ato ndarjet që duhet të kemi parasysh të zëqate, që duhet të kemi parasysh nga të hullat. Ka... Pra, vitrat janë në përqesi nga pasonia, në shka do të qohë, të shqemë ose të hullat ose tira. E kurse të zëqate, pra, ka ndarjet të zëqate? Të zëqate ka ndarjet të ndarjet të lojt të pasonis. Për shambë, tyret të tina, pasunia që ka bereqetin të kush i ka ora cilat i ka mbil me grur ose mil i tynë, a ndohet për se cilin që ka zëqat apo është në total e specifiku me dyko? Te zëqati është shumë e thjeshtë, dhe më thënë gjdo loj i pasuni se ka përqindin e vetë që duhet të jepet pasuni, duhet të jepet zëqat, për shambull tek pasunia të holave dhe arit dhe argjendit duhet 2.5% të nëse grumbullohen ato të gjitha, pastaj te malli që është gjatë tërvitit apo gjatë tërvitit, pastaj në fund kur don me dhon pasunin, për shembull i grumbullon pasunin që ai ka në të holla, arin, argjendin, ai ka ato mallin që ka për tregti, që është pasuni, a këto i grumbullon dhe jep 2.5%. Tani janë ato pasuni tjera të bujqësore që i përmendet e mbjellurat, ato i japën 5% nëse je prej atyre që ti edhe e mbjell, edhe e vadit atë e uji, dhe më thonë atë që e ke mbjell edhe e pleheros atë, ndërsa nëse jam prej diçka sikur te pemt që njeriu i mbjell edhe ndoshta as nuk i ujit, as nuk kujdeset për to, pa ato çdo vit e bun, ato është 10% të një pjesë, dhe më thonë të një kategori, është ma e lartë, 10% që duhet të ja, pastaj nëse gjinë dhe diçka kanë thonë nërë tokë, ajo është 20% që duhet të jap nga ajo çka diçka nëse gjon me vlerë. Patëm për opinionin tuaj që ta. Po, këto janë sa i përket zëqatë, ndërsa te vitrat në përgjësi duhet të japet nga pasuria e tij. Vitrat i ka caktuar, në këtë detaj është e thjeshtë sepse vitrat janë caktuar me gjithmonë nga Bashkia Islame. Keni caktuar ju prej Bashkisë Islame? Edhe Bashkia Islame, domethënë edhe këtë vit, sikurse vitet e kaluara është e caktuar vitri për person. Ka varësisht prej gjendjes ekonomike të tij, domethënë ka nga ata më gjendjen që kanë më të dobët, që mund të më dhonë 2 euro, ka prej atyre që 3 euro, ka 5 euro dhe 10 euro. Dhe më thonë, këto janë 4 opcionet që mund të më dhonë njerëzit vitrin për një person. Dhe më thonë, mund të 2, 3, 5 edhe 10 euro. Pra jo keni organizime direkt nga zyra Bashkisë Islame për mblidhjen e vitrave? Gjithmonë, dhe më thonë, Bashkia Islame është konë në këtë aspekt e organizume gjithherë edhe falë kontributit të qytetarëve të shtetit tonë, natyrisht ka bërë që edhe Bashkia Islame të veproj dhe të zotëroj aktivitetin fetar dhe të jetë fleksibile me atë kapacitet që ka. Kontributi nuk duhet të harrohet asë njëherë e gjematit tonë dhe natyrisht edhe ne bojmë thirje se imam
O mund ta shfrytëzoni që hapësirën tuaj për t'i bërë thirrje edhe në këtë vit. natyrisht Sepse bëhet. sigurisht xhamati juaj dhe komuniteti që rrethon nuk hezitojnë këtë aspekt që të Ne vinë në dyert e bashkisë në islame për. përgjithësi, do të them, shoqëria është e organizuar dhe është shumë solidare, që e kanë marrë edhe nga këtë cilësi të mirë nga Ramazani dhe është shumë solidare dhe ju gjenden afër familjeve që kanë nevojë. Jo vetëm me vitra, do të them, ju gjenden edhe para vitrave dhe ju gjenden gjatë tër vitit. Dhe kjo ka bërë që ne si shoqëni të jemi afër atyre që kanë nevojë. Por vitrat është mirë që të destinohen në Bashkia Islame, institucion. Sepse e dimi shumë qartë që Bashkia Islame si institucion nuk financohet asgjë nga shteti juon, por mbahet nga të ardhurat dhe nga kontributet e këtij populli, që do të thonë jemi shumë mirënjohës për këtë, edhe nuk është vetëm këtë kohë, por me vite edhe para nesh kanë kontribuar dhe jemi ardhur këtu ku jemi ardhur. Vitri nuk duhet asnjë besimtar ta lej pa e dhënë atë, ta ndijen mirë se është duke e bërë një, duke e kry një obligim të rëndësishëm që e ka, edhe natyrisht të arrijë atë qëllimin që se cili besimtar edhe i varfën në ditën e festës të ketë ushqim. Të jenë barabar. Ti ke qenë edhe më herët prej atyne që ke udhëheqë që bereqetin, shoqatën bereqetin në Podujevë dhe e din edhe ma mirë në këtë aspekt, po naturisht, Kini. Si bashkësi islame, kanë kontribu dhe kontribuin gjithmonë që të jenë ofër të varfër. Andaj vitra të destinojnë për kryesin e bashkësi, për bashkësin islame, që është në të mirë të institucionit, që është tha më herët, duhet të bëhemi pak ma institucionalista, sepse kjo është për të mirën e shëshërisë dhe dëvendit. Normalisht është dhe gjithë duhet të bëjmë së bashku, të jemi të unifikum edhe që përmendit ma herët reflektin nga këj muaj edhe muajve të tjirë duhet të jetë unifikimi, bashkimi me zvete, pun të mira që duhet të bëjmë së bashku. Më saktësisht të vitra që ju i përmendit dhe e tha që dësinimi të yrë është në bashkë islame. Normalisht se cila komune ka degen e vetë, komuna Podujeve s'ka këto degen Selin në Podujeve që duhet të afrohen qytetarët tanë për të japën vitrat. Kush obligohet për dhënien e tyre dhe kujt duhet t'i japin këto vitra? Po marsh, ne po themi kujt duhet t'i japin. Ata cilët adresojnë tek jo vitrat, për cilën kategori duhet destinohen këto vitra? Dhe kush është kategoritë që jep këto? Kategoritë që japën vitrat janë çato kategoritë të njëjta tetë që janë të përmendura në Kur'an që jep edhe zeqati. Nuk e kisha hin detaje që me i lodh ndoshta edhe shikuesit për kategoritë që duhet të japën vitrat, është e njëjta sikur se kategoritë e zeqatit. Ajo që është e rëndësishme se nga njëherë institucioni që është shumë e mirë, të mbyllë disa dyshime, dilema që mund të shfaqen disa njerëz. Dhe më thonë, kemi në dëgjuna... Është pra lecim për njerëzit. Po, sigurisht, kemi në dëgjuna ne shpesh që disa thonë njës që fyri është pak ma përpora, pak ma heret, pak ma kështu, dhe më thonë, Bashkia Islame... E ka për një vendim që i ka mbyllë dhe nga teori tjera. E ka vaktia që është vaktia Ramazanit, edhe që të është që fyri... E që është bara përgjësia, shkon të ekin su dhësion. Sigurisht, edhe kjo e mbyllë pasaj gjithdo dilemë dhe dyshim që njerëzit mund të thirën të. Edhe për vitra, dhe më thonë, është e rëndësishme se Bashkia Islame gjithmonë ka organizu këtu, edhe gjemati jonë mundet në gjithë gjami, tek imami mi pagu vitrat që ju dedikohen Bashkisë Islame, dhe natyrisht edhe në këshillin e Bashkisë Islame që e kemi në gjithë komunë, edhe këtu në Podujë. Është me rëndësi se ajo që e thash më herët, edhe Bashkia Islame, me shoqatën e saj bereqeti, edhe imamët me angazhimin e tyre gjithmonë janë afër të varfër. Edhe natyrisht nuk i lojnë kesh. Por ata që jenë mësuar me falë që... kontributit, të pëndërprin, ata që jenë mësuar me thonë që o gjëllartë nuk kanë qëhet me dhonë, pra o gjëllartë edhe po jep kanë. Jo, sigurisht, të thashtë të jekon shoqatën bereqetë edhe e dinë ma shumë aktivitetit që i kini bo. Po flasot që i kondit moderatorit, që se... Tash është natyrisht vetëm gjatë këti muaj ka me qindra familje që janë ndihmuar vetëm prej Këshillit të Bashkisë Islame të Podujevës. Domthonë kur themi po ne kemi pa aktivitete që çdo herë i keni postuar në kjo domthonë që jemi ofër, kjo është vetëm prej qendrës. Pastaj çdo imam që angazhohet me aktivitetin e tij me xhamatin e tij që ndihmon atyre xhamatit që e ka të atij fshatit apo të atij terreni ku ai është imam. Dhe natyrisht ofër të varfëri
Ndërsa vitrat të dedikohen për bashkë islame, ashtu bëjmë apel. Cile është qëllimi i vitrave? Është interesant që vitra që është e tha më herët, thënja Muhammedit a.s. dhe në thënë duhet të jetë pastrim për besimtarën, njëri ju ka lëshime, gabime, gjatë agjërimit, dhe ajo është edhe pastrim edhe të ndihmohet i varfri. Po ajo qka është e rëndësishme se ndo njëherë njerëzit në këtë dynjo nuk mësohën një pjesë një kategori, ndoshta nuk mësohet kur me dhonë. Zoti ka bërë që spaku një herën gjatë vitit, dhe më thonë tjetër se është zëqati, sepse duhet një kohët e madhe e pasunis që të ketë për me dhonë zëqati, ndërsa vitri... Që për me dhonë më herët sa dakën që dykush e je pendin, dykush ndoshta se... Dykush është një familje, janë familje dvarfna që ndoshta nuk e ndihmojnë asë njëherë vetën, apo nuk jenë prej atyre që dhojnë do njëherë, sepse e konsiderojnë vetën që gjithmonë kanë nevojë për me marë. Ndërsa spaku njëherë në vetë, gjatë Ramazanit, dhe më thonë, edhe ata obliguan, për ata kanë thonë, ai i cili ka ushqimin e ditës së Bajramit, ai i cili ka ushqimin e ditës së Bajramit, festës, obliguat për me, edhe i tepron diçka, obliguat për me dhonë vitrin. Domthon kush nuk domthon gjithas shtresat janë të obliguara, gjithas shtresat janë të obliguara. Dhe kjo është një qëllim i mirë që secili njeri ta ndiej pak veten mirë kur të jap vitrin, se edhe unë mundem me koni dobishëm për shoqërinë. Normalisht rrethin që kemi familjarë tonë jemi të obliguar çdo ditë u ndihmojmë nëse veç kanë mundësi. Mos ta lëm vetëm për që thot populli për vitra. Sigurisht. Po këto janë që të mësohemi pra që gjatë ditëve dhe gjatë viteve zakonisht gjatë tërë vitit që të jemi solidar. Sigurisht. Domthon është një formë që e edukon njeriu që spaku biljar në herën vetë që edhe ti japsh, sado që të jetë kategori, domthon e rond që ka nevojë ndoshta gjatë tër vitit që ka nevojë me ndihmë të tjerë. Por njeriu nuk duhet të jetë gjithë në atë pozicë që gjithmonë të pret prej tjerëve, domthon duhet ta ndryshojë edhe ai gjendjen. Me qenë se përmendet disa herë se edhe unë kam qenë në shoqatën Beresite dhe bashkarisht kemi punuar në këtë aspekt në humanizmin, është e vërtetë që kemi pas raste të tillë se cilët kanë marrë ndihmë nga bashkia islame që ka shpërndar. Në kohën kur ka qenë vitra, një shumë simbolike e tina është ardhur tek ne dhe ka thënë se po kam shef edhe në me marr pjesë. Pra kjo është ajo që e veçon çdo njeri gjatë tërë vitit një herë në jetë secili mund të marr pjesë në këtë sigurisht. Në këtë aspekt. Është ndjesi e mirë. Është ndjesi e mirë. Mirë, pra atëherë a mund të na japni një mesazh me qenë se jemi edhe në fund të emisionit? A keni ndonjë mesazh për fund për shikues tan të televizionit Llapi? Kisha thonë që ta shfrytëzojmë këtë muaj të madhërisëm të Ramazanit edhe këto ditë që na kanë mbetë, këto 10 ditë që i fundit. Nëse nuk e shfrytëzojmë këto 10 ditë, nëse nuk është ky momenti që me hi në regjistrin e banorëve të xhenetit, atëherë kur ka me kon momenti? Nuk e dim se a jetësojmë këto 10 ditë apo nuk e jetësojmë, a jemi prej atyre që e presim festën, bajramin apo jo, dhe më thonë të shfrytëzojmë maksimum këtë. Unë në xhamin tim atë në Obronç, për çdo Ramazan e dalloj me nga një detaj, në ligjëratat e mija për çdo muaj të Ramazanit e dalloj me nga një detaj që kam pas për vlerën e Kur'anit, për mëshirën, për lehtësimin, e gjëra tjera gjatë. Në këtë muaj e kam thonjen e banorëve të shpellës që ju kanë lutë Zotit, kanë thonë, o Zot, na jep nga mëshira jote, dhe na orienton në rrugtimin ton të duar. Kjo ka qenë lutja e banorve të shpellës. Edhe unë e kam këtë slogan të alëshuaj në këtë Ramazan në gjamin time, shpresojmë që kjo muaj të fitoj mëshirën e Zotit, edhe na orienton Allah Gjershon në rrugtimin ton të gjatë që kemi apo të shkurt sa na ka caktu Allah Gjershon. Zotë ju dhashtë mirësi të gjithve. Mirë, falendesh shumë që ishi pjesë e misionit diversitet. Falendesh edhe ju. Të ndëruar të teleshikusët të televizionit Llapi, pra vetëm se përfundua me misionin ton. Shpresoj që gjatë këti muaj, gjatë muajve të tjirë të jemi shëndet shumë mirë dhe të bëjmë punë, veprat e mira së bashku, bashkarisht. I përmendëm disa pika që da duhet veqohemi, duhet jemi solidarë dhe duhet reflektojmë edhe gjatë ditëve të tjera, të jemi të unifikuar. Ju falim dhe shumë për vëmendjen tuaj, në ndisht një gjotë e ende nga ora 21 me musafir dhe temat të ndryshme. Ju falim dhe shumë.